Ishkë negociatori e Kosovës për bisedime me Serbinë ditët e Hiri ka reaguar pasi sot do të mbahet ndedhja në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Hiri ka thënë se Kosova do të përballet me Serbinë nga pozita e ndëshkuare me sanksione dhe me qeveria antiamerikane. Kjo sipas saj është një pozitë e njerueshme e Kosovës. Kosova e ndëshkuar me sanksione dhe me qeveria antiamerikane do të përballet sot me Serbinë e pandëshkuar, gjenocid bërës dhe proruse në takimin e Këshillit të Sigurimit. Çfarë pozita e njerueshme e Kosovës? Moj Shqipni e mira Shqipni është poezia që përshkruan Kosovën sot, ka shkruar ajo në Facebook. Kosova do të pranojë sot zyrtarisht statusin dhe raportin e progresit, si tha kryeministri të martë një konferencë për media. Albin Kurti u pyet për vërejtjen e përmendura në këtë raport, ndërsa tha se do të flasë pasi të lexojë ato që thuan, shkruan dhe aludohen aty. Për çështjen e integrimit evropian, raporteve me Bashkimin Evropian, nesër do të pranoj dhe zyrtarisht raportin e progresit për vendin tonë dhe do të mundemi që të drejtohemi lidhur me të gjitha gjërat, të cilat thuhen në shkruan dhe aludohen aty, sepse është shumë voluminoz. Por besoj që në ditën e parë për theksit kryesore do të mund të diskutojmë dhe shqyrtojmë ato, tha kryeministri. Në fund të konferencës për media, kryeministri paralajmëroi dje se mund të dalë edhe sot para gazetarëve.